Reshjet e këtyre ditëve të janarit kanë shkaktuar situatë rënd nga përmbytjet. Fenomeni është më shqetësues në zonat periferike si Shkozeti, Port Romano, Spitala, Plazhi dhe Ishkëneta. Këto pamje i takojnë lagjes numër 13 të Durrësit, madje asaj që quhet si pjesa qendrore e plazhit, që njihet ndryshe si sektori Hekurudha. Banorët e saj janë tetë të zhgënjur, jo vetëm nga investimet e lëna përgjysëm nga ana e pushtetit vendor, por edhe për faktin se përmbytjet Balta dhe Lagështira janë një problem që këtu i ndjek banorët në çdo stin të vitit. Teksa banorëve u është sosur durimi si përmarrësit e dyqaneve të vogla, thonë se këto përmbytje të njëpasnjëshme po i çojnë bizneset e plazhit drejt falimentimit. Që 20 vjet jam unë këtu, e përmbyt ma gjithmonë, qendra e plazhit kjo, qendra turizmit. Presim na të vinë nga jashtë, turizmi e të bëje turizm tonë, faqe e zezë, turp. Vinë nga jashtë, nga Gjermania, nga Suedia, vinë këtu për plazh, ata kështu që ka qendra e plazhit. Që 20 vjet këtu. E kemi 20 vjet që banojmë në këtë lagje. Dhe sa herë bin shirat e gjendja e njëjta situatë është. Kemi trokitur gjithane, gjendja përqendron po kjo si që është. Tashi ka ardhë, kanë filluar ca punime, filluan para vitit të ri, gullën, futën ca tubo, i shkullën, uri futën prap, na thanë që do fillojnë mazatës 20. Shpres i shavë. Ka që është përmtimi. Nga kryetari bashkisë, erdi dhe tu, i shqetsuar, e tha që mazatës 20 do fillon. I shala. Për thotë kësajt, bjeshi, këtu është përmitë e gjatë verës. Ka ndodhë që gjatë verës, ka pas rëbeshët mlaja, është një ta gjë. Nuk ka stin, nuk ka stin apo ditë. Tu, gjithë që bjeshi edhe shirën vishëm, është përmbytve. Bim dakord në një pikë të tretë, ne që folëm, e tjerë që do vinë, në një pikë do të bim dakord. Kjo krasë që është një arterio kësorë që lidhë zonat e fshatrave sipër me qendrën e plazhit që është edhe këtu është edhe qendra kryesore gjithë plazhit Durrësit. Këtu ka dhe biznese. Këto biznese si shihen të falimentuara. Sepse nëse nuk kanë rrugë, nuk kanë arterë të rrugëve që të lidhin bizneset me qendra aty si do të vinë. Si do të vinë makina, si do të vinë njerëzit. Këto biznese janë të falimentuara. Teksa në qendrën e qytetit të Durrësit kryhen investime kozmetike prej miliona dollarësh, duke prodhuar kaos dhe trafik, periferia lëngon prej vitesh nga Balta dhe përmbytjet.